Tu da shumë zonës, sot hyjmë në një fazë interesante të zhvillimit të historisë artit botëror dhe pikërisht tema që ka të bëjë me kubizmin dhe abstraksionizmin është mësimi për herën që vjen. Ç'ishte kubizmi? Kubizmi ishte një revizje e re që filloi në rreth viteve, fillimit të viteve 1900, pra rreth viteve 1908 dhe ishin dy artistë të mëdhenj të cilët e themeluan atë, ishte Pablo Picasso dhe George Braque. Kubizmin e ndajmë në dy grupe të mëdhenj. Kubizmi analitik i cili ka në themel këtë parim. Artistët studionin objektin, e analizonin atë, e ndanin në format të ndryshme dhe pastaj e rindërtonin, por gjithmonë duke e parë nga pika të ndryshme të shikimit. Kjo shpjegohet shumë sakt në tablon që kemi përpara të George Brakut. Është një tablo e quajtur Violin dhe Shandan. Po të vini re, në qendër të tablos është pikërisht me këto kafet dhe me këto okrat violina. Përballë. Pastaj zbresim më poshtë, kjo është violina, por më e madhe, e njëjta violin, por e parë në një kënd tjetër shikimi. Jo përballë, por gjys profil. Kemi pastaj elemente të violinës me bishtin, me pjesën e tjetër të trupit të parë nga mrapa, që shtrihet në gjithë kuadratin. Por të gjitha këto në mënyrë jo të qartë dhe jo realiste, por në mënyrë sjell me një informacion të pakët e modern. Po kështu është edhe Shandani. Ja ku e kemi këtu, shandanin e vogël i cili lëshon dritën, po kështu e shohim pjesë të shandanit në pjesë të tjera të tablos nga kënde të ndryshme. Pra, kjo është ilustruese perfekte e kubizmit analitik, e grupit parë. Po kubizmit sintetik, çfarë ishte? Artistët e kubizmit sintetik propozonin një tjetër ide. Përveç materialeve të ngjyrës, ato propozuan që të shtohen në pikturë dhe materiale të tjera, siç ishte gazeta, letra me ngjyrë e tjerë, apo edhe pëlhura të ndryshme. Këtë e shpjegon më mirë dhe ilustron tabloja Tre muzikantët e Pablo Picassos që shohim. Po të vini re, ne këtu kemi materiale të ndryshme, jo vetëm ngjyrë, të cilat bëjnë, ja ku e kemi atë me thurje apo kafja tjetër atje. Kemi edhe materiale të tjera me gazeta të cilat e pasurojnë tablon dhe e ndryshojnë nga ajo e mërparshmja që kishtë ndodhë mërpara. Pra, kjo mënyrë, si shifet edhe në këto tablo, të Pablo Picassos, kemi materiale të ndryshme të cilët përveç ngjyrës, pra ja ku duket ngjyra, duket më mirë këtu, dhe pastaj kjo me pika duket që është jo gjithmonë ngjyrë, por është edhe copë. Kemi pra edhe materiale të tjera të pikturuar. Pra kjo shpjegon kubizmin sintetik. Kalojmë tek abstraksionizmi. Abstraksionizmi profecohet nga Vasili Kandinsky dhe nga një numër tjetër artistës, si që është Paul Klee, Franz Marc, apo Piet Mondrian. Këto janë përfaqësuesit tipik të mëdhenj të cilët gjetën një përkraje të jashtëzakonshme. Në themel të teorisë të abstraksionizmit ishte ngjyra, linja dhe forma. Ato mendonin se asgjë nuk ka vlerë në art përveç ngjyrës dhe formës. Nuk ka nevojë të ketë as subjekt, as tematik, asgjë, tabloja apo vepra e artit. Boll të ketë ngjyrë dhe formë. Gjë e cila shpjegohet në mënyrë fantastike nëpërmjet kësaj tabloje të Vasili Kandinskit, ku shihet qartë një kombinim i bukur ngjyror, pra një atmosferë ngjyrore shumë e bukur, e shoqëruar kjo me linjë dhe me formë. Asgjë tjetër nuk ka asnjë një mendim për të përcjellë. Artisti tjetër është edhe më i thjeshtuar se sa Kandinsky, është Piet Mondrian. Pra, po të shifshi, Mondriani është në gjithë krimdarin e ti pothuajse me këtë mënyrë të konceptimit të veprës ti dhe të artit ti, me anë të katrorëve. Gjithmonë duhet kemi parasysh që në themel të formave kryesore që përbën interes për artistët
e antitapsacionist ishin rreth 300 dekatorë. Dhe ato mendonin se tregon se mund shkaktonte ndjesi agresive, katrorin ndjesi qetësie dhe rreth ndjesi shpirtërore. Ndaj dhe trajtimi edhe ngjyror, edhe formal i gjithë tyre, çfarë tham, përbënte në themel pikërisht artin abstraksionist. Por një zot tjetër, Paul Klee, portretin e cili shohim tani në ekran, mendon ndryshe nga miqtë e tij, nga bashkohësit e tij, nga pjesëtarët e tjerë të grupit, të artit abstrakt. Ai mendonte që nuk duhet të shkëputemi komplet nga realiteti. Ne mund t'i referohemi ta zëmë një portreti të njeriu, por mund ta interpretojmë atë, mund ta eksperimentojmë atë duke e zhveshur nga gjithë detajet e formale që shkojnë drejt realisës, dhe ai e ka konceptuar thjesht portretin si një rreth të ndarë në zona të ndryshme, jo vetëm ngjyrore, por dhe formale, duke i bërë syt në mënyrë fare skematike. Në njërën anë e bën vetu, në anën tjetër nuk e bën, hundën e fillon e bën me një dhij dhe gojën e lë pa bërë, apo qafën, apo supe, dhe gjithë, e gjithë formati pra, dhe mesazhi i këtyre ishte thjeshtimi i formës. Gjithë të tjerat nuk i interesonin as psikologjia, as gjë, ngjyra, forma dhe linja. Ky ishte në themel gjithë arti abstraksionist. Detyra juaj është në faqen 70, ju do të bëni këtë herë me gjithë kërkesën që keni për mësime, një mozaik i cili është në figurën 11 te faqja 70. Një kolazh, më falni, jo mozaik, i cili bëhet me anë të gazetave dhe pjesët e gazetave, pastaj me anë të një lapustili të zi, kuadratohen dhe fillojnë të ndahen mbi, mbasi e kemi bërë kolazhin me gazeta ose me flet libri, çfarë do, i ngjisim me ngjitë zbuz kuq ose me vinovil. Kjo parafron me figurën në 10, që do më thënë, është një koncept modern i figurës, i pejzazhit në figurën 10, i cili është parë nga sipër. Ne tani e ndërtojmë këtë figurë në mënyrë abstrakte sipas teorisë së abstraksionizmit. Deri në temën tjetër, miru takofshim.